Rrugalisë, fshati Damianes dhe Vincan, që lidh ato me rrugën kryesore për në qytetin e Korçës pas më shumë se 27 vitesh, do të njohë investimin. Bashkia Korçë ka ndërhyrë duke ndërtuar 4 ura të vogla për të sistemuar ujrat e prenjve, që në periudhë reshje zhvërshonin në mes rrugës dhe bëheshin problem për qarkullimin e mjeteve dhe banorve. Sipas kryetarit të bashkisë së Tiraqfilo, shumë shpejt do të bëhet edhe çakullimi rrugës, ndërkohë që ndërhyrje do të ketë edhe në pastrimin e kanaleve kullues. Përfundimin e sistemimit të këtyre prenjve do të kryejmë edhe çakullimin e kësaj rruge. Disa ditë më parë bëmë edhe një ndërhyrje tjetër sipas kërkesës të banorëve për të sistemuar lumin e Vincanit dhe për ta devijuar atë me qëllim që të shërbejë gjatë stinës të verës edhe për pjesën e vaditjes të tokave të këtij fshati, ndërkohë që pas rreth një jave do të fillojmë punën edhe për pastrimin e kanaleve kulluese. Aktualisht njëri prej eskavatorëve të rinj është duke punuar në tokat e Goskovës dhe me përfundimin e pastrimit të kanaleve do të kalojnë në Vincan, pra pas një jave do të kryejmë edhe këtë proces. Pra jemi duke punuar në disa fronta për t'ju ardhur në ndihmë banorëve dhe fermerëve. Fredi Pronjari, kryeplak i fshatit Vincan, e ka vlerësuar si të domozoshme këtë ndërhyrje. Fshati Vincan lidhet njëkohësisht edhe me fshatin Damianec dhe të dy zbresin për në Korçë. Kjo është një rrugë dyfishtë që i shërbente jo vetëm fshatit tonë, po edhe fshatit Damianec, dhe duke parë se këtu terreni shumë i pirët, këto prinj ishin bërë me të vërtet problematik për banorët dhe për kalimin e mjeteve dhe të kafshëve. Ndërkohë që unë mendoj se jo që është me vend, po më lejoni ta falenderojnë kryetarin e bashkisë dhe stafin e tij të mrekullueshëm për këtë ndërhyrje dhe kam besimin, dhe siç e kam unë besimin e kanë gjithë bashkëshatarët e mi, që edhe premtimet e tjera që zoti kryetar na ka dhënë jam i bindur që do të bëjnë realitet. Fshati Vincan këtë vit do të ketë edhe vaditje më të mirë të tokave bujësore dhe përmirësim të infrastrukturës rrugore dhe shërbimeve publike.